Budemi tani për pak sekonda dhe të shikojmë konkurentin e fort të Baçit, ai që do t'i marrë stafetën Baçit shumë shpejt, çka daliria. Shtypi i ditës me Klodi Karaj, me Karaj. Alo, mi mëngjesi. Tore. Flisni lutem, mi mëngjes. A ta fillojmë fort sot. S'ka njëri fare. Alo. Alo, ero. Po një orë që alo sot me njëri, tash të marr një përqet. Miru dëgjofshim vëlla. S'kemi vojtë rrasinë për telefonata. Ti dale njërësi. Në ti qëto të i? Ta kam bum telefonata shë. 04-2344-720 069-670-24. Pa tjetër që të vërdetojnë të kundër të. A vërdetoj që je plot me telefonata. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, ka njëri. Eq, vdekje. Alo. Mosë po presin për të timin. Ku janë telefonata dhe? Flisni, lutem. Jo, lutem. Kot jam mbyllë atë që parë, i vetmi që mori shkretë. Ore. Jepi. Edhe sa herë duhet i thrasim? Le të dalë tash, çfarë të bëjmë? Ti the, jam mbyllë atë. Kemi pafundur. Alo, mirëmëngjes. Hiç. Një orë gjysmë më mbas. A ti që tam, pra më zonë. Edhe një që doli. Keq. Është shprehje. Fjalë urtë. Si a ditë një kuptimin, po. Komplimente. Gjithsesi presim telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes.